Përshëndes, unë jam bashkim shyle, kryetari seksioni sindikal të Durësit, dhe në kryetar i Federatës Sindikale të Arsimit dhe Shkencës për Shqipërinë. Unë dhe gjëva të gjithë paraforësit e mi, nuk do të zgjatë shumë fjallën time, do mbetëm vetëm në thirrjen që do t'i bëj Ministres së Arsimit, zonjës Ogerta Manastirkiu. Për problemet që u thanë dhe u cilësuan këtu me forcën më të madhe, dhe të tjera që ka arsimi bo, ne sindikatat e arsimit, po përdorim sot në ditën e 1 majit këtë protest si element i aksionit sindikat. Nga kjo protest në emër të mësuesve sindikalist dhe të gjithë mësuesve të arsimit shqiptar, kërkojmë me domosdoshmëri sa më shpejt jetë e mundur të fillojnë negociatat midis punëdhënësit dhe punëmarrësit. Njëkohësisht, dialogu social. Dhe duhet domosdoshmërisht të konkretizohet partneriteti social punëdhënës punëmarrës. Sigurimi i një buxheti të domosdoshëm për shpërblimin e mësuesve në fund të vitit. Çdo zyrë vendore arsimore, zyrat e financës respektive në përto, duhet pa diskutim dhe sa më shpejt jetë e mundur të çojnë në për institucionet arsimore, pra në përshkolla, gjithë rrogën sa do marë mësusi, pra të ndërtua rogën si pas rubrikave që ajo ka, sa do marë në fund të korikut. Sepse flitet për 950 euro, po si pas diskutime dhe dhe tani, rezulton që të ketë një rogë, jo ashtu sa qëtu. Të gjitha këto kërkesa që kemi ne, që u thamë dhe që tola dhe unë për pak, janë të gjitha në plotësim të nenit 17.1 të kontratës kolektive të cilë kemi në shkruar në midis nesh. Në rrasë se Ministria e Arsimit dhe Shkencës nuk do bashkëpunoj me sindikatat e arsimit në shkruse të kësaj kontratë kolektive për cilën folëm, në basë të nenit 50.1 të kushtetutës Republikës së Shqipërisë, që garanton të drejtën e grevës, sindikatat e arsimit do përshkallëzojnë lëvizjen sindikale me protesta dhe deri në grevat të pjeshme dhe pse jo grevat të përgjishme të arsimit. Ne jemi në pritje deri në fillim të muaj shtator, si pas seksionit sindikal të Durësit, me gjitha të këtë do të vendosë alianca sindikale. Ju falenderoj. Me që leja që kemi marrë të komisariati nr. 3 i policisë ka dhe pak minuta për të përfunduar, nuk në angelet gjë tjetër, unë doja të falenderoja shumë ju pjesëmarrës të nderuar të medjave, ju falenderojmë të gjithve për pranin tonë tuaj sot këtu dhe për të pasqyruar këtë protest tonën. Dhe letë shpresojmë që ashtu si dhe më përpara e ju të jeni në mbështetje të mësuesve, se pa zgjidhur problemet e arsimit dhe pa një arsim cilësor, nuk mund të ketë një të ardhme më të mirë për të gjithë.